Piktoria e njohur dursake Imona Stasi ka çelur në Galerinë e Arteve Guri Madhi në Korçë ekspozitën personale me titull Ndjesi Impressions, e cila është pritur mjaft mirë nga kolegët e saj, ardashësit dhe vizitorët. Përmes një gjuhë të ndjeshme vizuale, artistja ndërthur ngjyrën, formën dhe dritën në një dialog të brendshëm mbi kujtesën dhe emocionin njerëzor, duke i ftuar vizitorët në një përjetim të qetë dhe reflektues të artit bashkëkohor. Ekspozita është realizuar me finesë dhe ndihmëri të veçantë artistike, ku spikat impunime me natyra të qeta, peizazhe, kompozime dhe portrete që dëshmojnë stilin dhe pjekurinë krijuese të artistes. E para në Korçë, sepse unë jam nga Durrësi dhe kisha dëshirë, krahas gjithë aktiviteteve që unë bëj dhe ekspozitave personale, doja që ta hapja edhe një në Korçë, mbas një ekspozite së fundmi që unë hapa në Sarandë. Edhe punimet me guralec unë i përdor pak ka shumë si pikturë. Edhe studiuesja kështu e ka përcaktuar, Suzana Barbarica Kuka, që të pikturosh me guralec. Kështu, unë kam pikturu me guralec. Qytetet ndryshme, një pjesë nga Durrësi dhe një pjesë nga qytetet ndryshme, ka nga Shkodra, nga Erseka, Kolonja, Vjetkuq, Korça, pa dyshim. Nuk punoj vetëm peizazhin e dua shumë, se jam qik pak natyrë romantike, por unë trajtoj shumë kompozimin, edhe portretin, edhe peizazhin. Do thoja që në përgjithësi ngjyrat janë të përmbajtura, të kultivuara, nuk gërthasin. Është një pikturë e cila nuk të tërheq ndoshta me shikimin e parë, ndoshta, por që të mban. Ekspozita Ndjesi Impressions do të qëndrojë e hapur për disa ditë në Galerinë e Arteve Guri Madhi, duke u dhënë mundësinë vizitorëve vendas dhe të huaj të njihen nga afër me krijimtarinë e Imona Stasit.